Lajme Flash në Albania FM Radio. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Ju ftoj në ndiqni flashin informativ të orës 20:30 minuta. Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Arben Ahmetaj tha në kuvend se Task Force është në përpjekje drejt për drejt e qeverisë për të menaxhuar emergjencën në sistemin energjetik që ka lënë qeveria e djeshme. Asnjë familje shqiptare nuk do të mbetet pa drita. Qeveria garanton qytetarët se do të jetë atje në momentin e emergjencës për t'i furnizuar ata me energji dhe po ashtu po punon për reformimin e sistemit energjetik shqiptar, që është i falimentuar nga keq menaxhimi dhe korrupsioni i trashëguar, tha ministri Ahmetaj. Diskutimi në kuvend i projekt ligjit për emërimin e kryetarit të bordit të komisionerëve të entit regulator të energjisë, ERE, shkaktoi përplasje mes majorancës dhe opozitës për administrimin e sektorit energjetik në vend. Ministri i Zhvillimit Urban dhe Turizmit Eglantina Gjermeni dhe Ministri Kosovar i Tregtisë dhe Industrisë Bernard Nikaj nënshkruan në Tiranë marrëveshjen e bashkëpunimit në fushën e turizmit. Kjo marrëveshje është shprehje e vullnetit të përbashkët mes dy qeverive, asaj shqiptare dhe asaj kosovare, pas deklaratës për bashkëpunim dhe partneritet strategjik nënshkruar në Prizren më 11 janar të këtij viti. Të dy palët vlerësuan si shumë të rëndësishëm bashkëpunimin në fushën e turizmit si një sektor potencial për zhvillimin e ekonomisë në të dyja vendet. Kryetari i Komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, është takuar me kryeprokurorin e Republikës së Kosovës, Ismet Kabashi. Gjatë takimit u bisedua për procedurat e raportimit të veprave penale që kanë të bëjnë me Komunën e Prishtinës. Pas takimit, i cili u zhvillua pa praninë e gazetarëve, Ahmeti doli në një deklaratë për shtyp, ndërsa kryeprokurori Kabashi preferoi të mos jap asnjë koment për takimin me kryetarin e Prishtinës. Qeveria e Pakistanit u ka kërkuar Shteteve të Bashkuara të ndalin goditjet me avion të telekomanduar kundër personave të dyshuar si terrorist, ndërkohë që Islamabadi vazhdon negociatat me talibanët pakistanez. Sipas një artikulli të gazetës The Washington Post, Washingtoni ka rënë dakord të përmbush kërkesën e Islamabadit. Grupe mediatike amerikane thonë se përdorimi i avionëve të telekomanduar në Pakistan ka rënë në mënyrë drastike. Administrata Obama nuk ka ndërmarrë sulme me avion pa pilot në Pakistan që nga muaji dhjetor. Kjo fazë përbën ndërprerjen më të gjatë të këtij aktiviteti në Pakistan, që nga pezullimi 6 javësh në vitin 2011. Duke marrë në konsiderat dialogun për zhvillimin mes qeverisë dhe opozitës ukrainase, ministri i jashtëm gjerman Frank-Walter Steinmeier u shpreh se aktualisht nuk shikonte asnjë arsye për sanksione kundër Kievit. Me tratativat në zhvillim nuk është momenti për të vendosur mbi sanksione eventuale, theksoi ministri në Berlin, pasi kishte irrituar Kievin me evokimin gjatë ditëve të kaluara pikërisht një skenari sanksionesh vetëm nëse qeveria do të bllokonte dialogun. Steinmeier ishte shprehur se duhej vlerësuar mirë shqyrtimi i sanksioneve eventuale në nivel evropian. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon i bëri thirrje të gjitha palëve të përfshira në konfliktet armatosura në mbar botën që të ndalin luftimet gjatë Olimpiadës dimërore. Sot jam në Soçi për të qenë dëshmitar i Bashkimit të Kombeve në frymën e garës miqësore dhe të vullnetit të mirë, është shprehur ai gjatë fjalimit para Komitetit të Ndërkombëtar Olimpik. Ban Ki-moon foli për konfliktet në Siri, Sudanin Jugor dhe Republikën Qendrore Afrikane. Gjatë fjalimit në sesionin e Komitetit Olimpik, një ditë para hapjes zyrtare të lojrave, Ban Ki-moon ka ngritur edhe çështjen e të drejtave të njeriut dhe përpjekjeve për të luftuar diskriminimin racor dhe atë seksual. Të nderuar dëgjues, dhe në flashin e ardhshëm informativ miru dëgjofshim, por ju rikujtojmë se për më tepër ju mund të na ndiqni dhe në faqen tonë internet në gazetamendimi.com. Dëgjuat Lajme Flash në Albania FM Radio.